Zbardhet dhe dokumentohet me prova ligjore vrasja e dy fishte ndodhur në muajin janar 2018 në lagjë 24 maj Vlorë. Vjen në prangat dy autorët e vrasjes, sekuestrohet dhe arma e ftohtë me cilën dyshohet se është kryer krimi. Strukturat e hetimit të krimeve të rënda në drejtorinë vendore të policisë Vlorë në bashkëpunim të ngushtë me prokurorinë e rrethit gjyqësor Vlorë finalizuan operacionin e koduar devijimi, ku është bërë mundur zbardhja dhe dokumentimi i ngjarjes së ndodhur në muajin janar 2018 në lagjë 24 maj Vlorë. Ky operacion erdhi si rezultati një pune profesionale të pandeprerë, duke vlerësuar maksimalisht informacionet e grumbulluara, si dhe provat administruara nga grupi hetimor, të cilat çuan në dokumentimin me prova ligjore të autorisë së vrasjes së dy fishtë dhe djegjes së trupave të dy shtetasve, nën e birë. Hetimet intensive nisën më njëherë pas ngjarjes së ndodhur në muajin janar, ku gjetën të pajet e të djegur në banesë shtetasit OH dhe nëna e tij shtetasja SH, pasi nga grupi hetimor u krijua bindja se nuk kishin të bënë me një ngjarje aksidentale, por me një vrasje. Si rezultati i operacionit u bë kapja dhe ndalimi i shtetasve, Hysnia Hoxhallari, 32 vjeçë, banuese në Vlorë, si dhe Kasëm Pirjasi, 26 vjeç, banues në Strum Fier. Të dy shtetës e mësipërm, në bashkëpunim me njëri tjetrin për motive të dobta, kanë dhunuar dhe më pas kanë vrarë shtetasin OH dhe SH, si dhe kanë shkaktuar zjarr në banesë me qëllim fshehjen e provave, duke synuar ta devijojnë ngjarjen si aksidentale. Në cilësinë e provës materiale është gjetur dhe sekuestruar arma e ftohtë me të cilën dyshohet se është kryer krimi, cila është një mjet prerësi fort prej metali. Materialet hetimore i referuan prokurorisë së rrethit gjyqësor Vlorë për veprën penale, vrasjen në rrethana cilësuese e kryer në bashkëpunim me bashkuar nga nenet 79 dhe 25 të kodit penal. Policia e Vlorës shprehet e vendosur të godasë me forcën e ligjit çdo akt, grup kriminal apo paligjshmëri dhe në këtë kuadër fton qytetarët dhe median në bashkëpunim me qëllim krimin në një ambient sa më të sigurt dhe të qetë. Ju faleminderit.